Të dashur shikues, përshëndetje, po takojemi edhe sot në kuadër të pasdites Dita me ne këtu në DTV. Shpresoj që po kaloni qaste të mira këtu pranesh, edhe me temat që i trajtojmë. Pa umburkoni, po e bëjmë edhe prezantimin për temën e sot, me do ndalimi tek historia dhe specifikat e saj, por më në detaj do ndalimi edhe tek ftesa, në fakt që është një vazhd dhe një aktiviteti shumë të rëndësishëm që në fakt ju është bërë dhe të ftuarit tim për sot, edhe në detajet e tjera dhe temës rreth studimeve të tij që tashmë janë vazhd edhe deri tek doktoratura e tij që kemi deri dhe kënaqësinë ta kemi sot në studio e me mua. Sot është Agon Rrezja, historian medievist. I nderuar përshëndetje, faleminderit që je pjesë e jona sot. Përshëndetje edhe juve, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi të pjesë e këtij emisioni edhe këtij televizioni. Faleminderit shumë, shpresoj që je rehat edhe mbi gjithat falenderojmë që je pjesë e jona sot. Mirë që të flasim pak edhe për historinë, edhe për studimet e tua, edhe për ftesat e shumta që tu janë bërë, edhe besoj që ti flasim krejt këto në detaj. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe juve. Para se me dalë edhe tek gjitha ato që i ceka dhe në hyrjet e emisionit, më trego pak pse pikrisht historinë, Agon? Pse pikrisht ka pëlqyer gjithmonë historia? Po, historia ka qenë pasioni im, që nga mosha e hershme, domethënë nga teenager, dhe më ka tërheq vazhdimisht në gjimnazin, pra të Prizrenit Gjon Buzuku, atje me profesorët që i kisha atje, profesorin Beqel Letaj, me inspirimin e tëre, pra kam regjistruar edhe degën e historisë në departamentin e historisë në Universitetin e Prishtinës. Studimet për 4 vjeçare, 2000-2004, kanë qenë interesante, sepse kemi qenë gjenerata e pare pas luftës, apo tranzicionit madh, dhe profesorët tanë, me atë atmosferën e qirimit pas luftës, dhanë edhe ata maksimumin që ne të dalim sa ma serios, në gjeneratë sa ma serioze dhe produktive atje ku do të mund të japim kontributin tonë, do të thonë. Dhe kështu pastaj me profesorët e njohur të departamentit tonë, sidomos të periudhës mediavistikës mesjetës, profesorin doktor Joja Drançollin, profesor Dr. Muhamet Mala, Dr. Muhamet Tërnava Indjeri, i cili ka dhënë kontribut me gjithë profesorët e tjerë, dhe na kanë lënë pra gjurmë neve, na kanë lënë atë pasionin e më të tjeshëm për të vazhduar, pastaj me studimet master në Universitetin e Prishtinës, ku si rezultat i një Universiteti Internacional Veror që është mbajtur në vitin 2002 me profesorin turk profesor doktor Bülente nga Universiteti Yeditepe në atë kohë, profesor i njohur edhe ndërkombëtar që mbante kurse nga shkollat historike të shekullit 19-20, siç është njëra prej tyre është historia orale apo narracioni. Po, që do të flasim edhe më në detaje. Po, dhe me atë temë pra kam mbrojtur temën të masterit dhe si mosër është marrë krahina e Llapushës. Është një krahinë e cila është në mes rrafshit Dugaxhinit dhe rrafshit të Kosovës, kufizohet me Drenicën dhe me Dugaxhinin, dhe është temë tërheqëse, është krahinë tërheqëse, sepse ka një vazhdimsi historike, që nga antikiteti mesjeta deri në ditët e sotme, dhe kaloj mirë ajo temë e cila pastaj pati fatin me u botu në Institutin Albanologjik si temë serioze, të ju falenderoj edhe stafit atij instituti, dhe sidomos donatorëve të shumë dhe kryet donatorit nga Prizreni Gjafer Kastrati, i cili ka dhënë një ndihmë të madhe në këtë botem. Po, Agon, kemi mundale edhe të këto detaj, sidomos edhe të kjo tema që ke marrë si monster, që ke pas edhe pas të masterit. Po, du me ditë pak edhe këtë detajin kryesor, sepse besoj shumë studenta, apo shumë të rinj, ndoshta që kanë qef me studiu në fakt historinë, janë duke ndëgju edhe me shumë interes. E cike që keni qenë ndoshta gjenerata e pare studentëve në atë kohë, edhe dim që kemi qenë ku në tranzicion, vend në tranzicion edhe nuk e kemi ditë sa kësisht edhe termin e historisë, kuptimin e historisë më në detaje. Sa ka qenë e vështirë ndoshta për juve me u qas në studimet e historisë edhe faktikisht me arrit deri këtu ku je në studimet e doktoraturës në fakt? Po, sigurisht me një përgatitje fillestare nga gjimnazi, duke kaluar në studimet e historisë 4 vjeçare,
Normalisht që pas lufta ishte e vështirë për neve si student këtu në Prishtinë, ishte një sfidë e madhe, si thush, për familjet tona, dhe profesorët tanë me ato kushte që i kishte universiteti, me klim dhe me korrentin dhe me probleme të shumta, megjithatë ata kishin një motiv të madh për të na dhënë dijen, e bënin të pamundshme, edhe me standardin që e kishin në atë kohë, domethënë ata kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm tek ne. Po dhe ne shpresoj që ja u kemi kthy, domethënë atë mund edhe atyre. Domosdoshmë që studimet e historisë kërkojnë shumat, domethënë financiare, kërkojnë po dhe shumë nerva mbi gjitha kërkon. Kërkon nerva historia, sepse kërkon është e detajzuar gjithmonë. Po, është që të kërkon të koncentrim, të kërkon thellim në problemet e shumta të sidomos të historisë së Kosovës, e cila është e mitizuar nga historiografia serbe. Ata konsiderojnë për Kosovën si djepi i tyre mesjetar, i shtetit të tyre mesjetar në thojza, dhe e konsiderojnë edhe popullatën edhe vendbanimet si punë e kryer për historinë e tyre, gjë që bien ndesh me studimet e profesorëve tanë, bien ndesh me dokumentet e mesjetës, pra dokumentet cirilike, dokumentet osmani latine, të cilat drejt për drejt e raportojnë apo e pasqyrojnë popullatën arbërore në vendbanimet e Kosovës, domethënë, nga shekulli i hershëm, nga shekujt e hershme të mesjetës përmes gërmimeve arkeologjike, pra vendbanimeve, siç është kultura Komanit, e cila është zbuluar edhe në Kosovë, në Vërmic, në afërsitë Prishtinës, në banjën e Malishevës e kështu me radhë, dhe në të tjerat, dhe tregon për prezencën e një popullate të hershme që është në kontinuitet me popullsinë ilire, pra kemi një kontinuitetin iliro-arbëror edhe për gjatë mesjetës. Natyrisht edhe janë dokumentet të cilat pra nga shekulli 11 i kemi përmendjen e arbërve për herë të parë nga Mihail Ataljati, një kronist bizantin, duke u pasuar pastaj me Ana Komnenën, një vajza e perandorit Aleks Komnenit, në shekullin e 12 kjo. Dhe më pasaj kemi të rrethoraze edhe burime tjera bizantine, duke kalu në burimet cirilike, të cilat pra e prezentojnë edhe popullatën shqiptare në këto treva. Kjo teme mesjetës, kjo teme Kosovës në këtë periudhë, në shekujt 11-15, është tema më sfiduse, sepse pikërisht në shekullin e 13 ngritet një mbretëri në zonën e Rashës atje të Novi Pazarit, dhe nga Stefan Nemanja dhe bit të pasardhësit e tij, dhe historiografia serbe pikërisht këtu e ka pikën e dopt, ku ata tentojnë përmes kësaj mbretërie dhe përmes Kosovës ta realizojnë atë planin e tyre sidomos gjatë shekullit të 20 për mbisundim në Kosovë, dhe me cakun e vetëm të dalin në detin Adriatik atje poshtë, dhe për shembull në Durrës, dhe kjo ka qenë hegemonia atyre dhe megalomania atyre për mbisundim në Ballkan. Sot kanë problem me historiografinë serbe, jo vetëm Kosova, ka problem edhe Bosnia, bosnjakët, historianët bosnjak kanë problem me historianët kroat, e të tjerë, pra nuk mundën ende të çlirohen, po ashtu edhe kishat në Ballkan, historianët e religionit kanë probleme me historianët e Beogradit, të cilët fatkeqësisht edhe sot ende prodhojnë, edhe gjeneratën e re prodhojnë muat gjenerat që ka trumbetuar shumë për Kosovën si djepi Serbisë. Kjo është ajo dhimbja më e madhe që edhe gjenerata e re shkon pas gjurmëve të profesorëve të tyre. Po, pikërisht. Agon, po do mund dalë pak edhe të kjo pjesa kur e bora edhe prezantimin tuaj, thash historian bedjevist. Çka nën kupton ndoshta për krejt ata që nuk e kanë dëgjuar? Mediavistika apo në gjuhën shqipe mesjeta është periudha e cila pra fillon nga shekulli 5 dhe përfundon në shekullin e 15, dikur disa historianë të mëdhej e caktojnë pushtimin e Konstantinopolis 1453, disa të tjerë zbulime gjeografike, varësisht prej zhvillimeve politike në Evropë, apo lindja, apo sidoqoftë, por mbaron dihet që në shekullin e 15, pra është një periudhë
me të cilin ata që merren me te, pra në perëndim quhen medievalist, do të thonë specialist të mesjetës, të problemeve mesjetare, të për shembull të problemeve për popullatën, për onomastikën, toponomastikën, pastaj historinë e religionit, historinë e artit mesjetar, problemet pastaj të Ballkanit mesjetar, lindjes, kemi atje perëndimën e mongole, kemi perëndimën kineze, perëndimën osmane, dhe me ata që merren pra pikërisht me këto probleme, me këtë pra janë apo quhen në perëndim medievalist, medievist. Medievist, se e pata ko gjatë vështirë me thonë edhe këtë pjesë. Agon, faleminderit shumë për këto informata që po i ndonë bashkë me njëve. Kthehemi edhe tek tema jote, më na tregu pak më në detaj, domethënë për betejat kufitare të Skënderbeut më Osmanit që ka ardhe edhe deri tek prurja jote deri tek kongresi që e cika në fillim të emisionit. Po është kongresin ndërkombëtar në Universitetin e Rrezjit, ku brenda problemet është instituti për studime mesjetare, Rrezja, pra që është një ndër institutet dhe organizim kongreset më me renome në botë është pra në Rrezjë dhe është në SBA në Kalamazov. Janë dy kongreset ku të gjithë medievistët e botës lakmojnë dhe tentojnë vazhdimisht apo e kanë, domethënë, pasion që t'jenë aty dhe konsiderojnë diçka nivel shumë të lartë, pra si medievistët të ri, si gjenerata ime apo e maj vjetër. Dhe është një institut dhe një qytet shumë i këndshëm, shumë i qetë, dhe e ofron shumë komoditet dhe informata. Në këtë kongres marrin pjesë parafërsisht 2000 dhe 2500 participant, ku mund të takohesh me shumë studios, por është edhe problem të takosh nesër pastaj ata, sepse në mesin e 2000 vetave është pamundshme pastaj me u gjint atje. Por është një event në të cilin studiohen, pra si që përmendëm më herët, problemet për shembull të historisë së artit, problemet e studimeve për vikingët, shumë të njohur, dhe pasaj anglosaksone, dhe këto janë mbizotrojnë. Pra historia anglosaksone dhe vikingë mbizotrojnë atje, sepse Anglia dhe gadishulli skandinav, Danimarka, Irlanda kanë mbizotru vikingët me një 2 shekuj në ato vende, pasaj normanët nga Franca, Normandia, në Itali, problemet pasaj me perëndrinë bizantine, historia saj interesante, ndërlidhja me Ballkanin, me Italinë, me Mesdheun, janë pasaj studimet mesdhetare në mesjet, dhe këto paraqesin një larmi të shumë të problemeve të ndryshme historike, ku mund të mësosh, pra. Atje është interesante se... Do një eksperiencat shumë të mbi gjitha ta njerëz dhe se cili me ato perspektivat e veta të dhe se cili doktorant, apo se cili studios drejtohet në sesionin e ti, dhe nuk merret me të tjerë dhe vetëm aty përshëndrohet, aty kërkojnë. Dhe është fatmirësi dhe është mirë kjo që organizohet atje, por edhe për mua një privilegj që edhe për herën e dytë është pranuar pra prezantimi punimi që do t'jetë për Skënderbeu, Gjergj Kastrioti Skënderbeu, Zotrusja i Arbëris dhe betejat e tij kufitare me Osmanët. Kjo temë është shumë interesante sepse tregon për shtrirjen jo vetëm historike, po edhe geografike të Gjergj Kastriotit Skënderbeut në pjesën lindore të shtetit të tij, ku hyn pra krahina e Dibrës dhe një pjesë e Kosovës perëndimore, domethënë. Dihet që kastriotasit kanë sunduar me qytetin e Prizrenit dhe me zonën saj, kur kuptohet pra qyteti, nënkuptohet edhe distrikti apo jurisdikcioni administrativ dhe religios i kishës, domethënë. Dhe ka marrë një shtrirje jashtëzakonisht të gjerë, duke u zgjeruar apo duke u shtrirë edhe në krahinën e Tetovës, të Pollogut. Andaj Skënderbeu, i cili njësi edhe si nip i princave të Pollogut, kishte qasjen e të jashtëzakonshme, po dhe qasjen e tij nga një zotërues, nga një strateg ushtarak i shkath dhe jashtëzakonisht inteligjent, ku arriti që
pothuaj se 20 e kusur beteja ti kishte të suksesshme, arritit të që Osmanit ti fusten shpeshher në kurthe dhe ti fust apo edhe në beteja pra ball për ball ai arriti që të kishte suksese të jashtëzakonshme fal gjetërisë së tij, po natyrisht edhe fal ushtrisë së tij të pathyeshme, domethënë. Do më thonë pikrish pas ka arrit përmes një emri, një titullin fakt si kur gjesh ka së Skënderbeu, me i preke dhe disa në tema tira dhe me do një tim me mirë. Ka pas ndoshta konkurenca, Agon ndoshta për me qenë pjesëmarrës në këto kongres, kur i dim që është një kongres madhështore dhe cike që ka pas edhe shumë pjesëmarrës. Pikrish nga Kosova, ke qeni vetme apo ka pas edhe pjesëmarrës tjerë? Me sa di, kam qeni vetme dhe shpresoj që ta hapi rrugën apo që t'ja zgjoj kurreshtin edhe kolegëve të tjerë. Pse jo, një kongres interesant. Është një sfidë për të shku deri atje, po besoj që donatorët do të na mbështesin edhe në këto rrugtime. Shpresoj. Në këtë sesion që do të realizohet është vazhdimsi. Po, ky sesion titullohet Liderët mesjetar në front. Dhe moderator këtij sesioni është njëri prej medievezëve të historisë ushtarake, profesor në Universitetin e Loyola në Chicago, profesor Kelly DeVry. Është i njohur, jashtëzakonisht shumë në Liz dhe gjithandej ku i mbushet salla për plot. Edhe shkënaqësi me ndëgju gjithmonë. Po. Çka mund të më na tregu Agoni edhe për historinë orale, në fakt që është sensibilizuar pas luftës në Kosovë, besoj që është mirë me cik pak edhe për këtë temë. Edhe kjo shkollë historike është jashtëzakonisht e çmueshme, sidomos për neve shqiptarëve, pasi që historia jonë është mësuar në për institucionin tradicional që i thojmë oda tona dhe kulla tona. Aty shqiptarët, atëherë kur nuk kishin shkollën amtare në gjuhën shqipe, atëherë oda u shndrua në shkollë, kurse rapsodi u shndrua në mësues të historisë, përmes këngëve që i interpretonte. E vetmja mënyrë dhe do të përmendim se edhe në Universitetin e Prishtinës, në Departamentin e Historisë, profesorët tanë edhe nga Instituti i Historisë dhe Albanologjik kanë shkruar tërthorazi për historinë, apo e kanë përdorur narracionin duke interesuar pro pleqë tanë. Megjithatë, pas luftës me organizimin e Universitetit Internacional Veror në vitin 2002, profesor doktor Bülent'in nga Turqia, nga Stambolli, në bashkëveprim me profesorin ton, profesor doktor Yahya Drançollin, patën kurs, të njerit prej këtyne shkencave, dhe ku kishte edhe student të huaj. Kishte student gjerman, kishte student italian, kroat, të rajonit, bulgar, dhe së bashku të gjithë, pra kemi mësuan nga i profesor shumë për këtë shkollë historike, historinë orale, pra gojore, të njohur për neve të rrotaraze, po për shumicën nuk ka qenë e njohur si shkencë, domethënë. Dhe ishte për natë kursë në fund kishim një mostër, kishim kishën ortodokse ndërtuar në afërsi të bibliotekës kombëtare, e cila është ndërtuar nga regjimi Slobodan Miloševićit, për t'regu që këtu është vendi ynë, kisha jonë, na këtu kemi mbizotru, që ajo është një kishë, domethënë artificiale për historinë, por është ndërtuar në kohën e tij dhe si e tillë e rrëzuar me fakte në atë shkollë që patëm në atë salë dhe u bindën edhe të studentë huaj që me të vërtet këtu pas ka një instrumentalizim, një mitizim të historisë të Kosovës. Po, një tregim fakt shumë i mirë, sepse besoj përmes gjitha këtyre organizimeve e bartë në vetë edhe një mesazh duhur. Dhe kjo shkollë do të përmend, kjo landë më dhe historia gojore ka hyrë në departamentin e historisë, sa mbaj mend, dhe është zhvilluar më pastaj në këtë departament dhe të gjithë studentët pastaj kanë pasur pasion për të marrë për shkuar, do përsham për Shaban Polluzhën, për fshatin e tij, histori gojore. Për gjithsej për shumë figura tjera. Agon, sa kanë rëndësi në fakt edhe studimet mesjetare, sidomos për Kosovën? Sa kanë vlerë, sa kanë rëndësi edhe... Vlera atyre është jashtëzakonisht e madhe, por fatkeqësisht mbështetja apo iniciativat nga Universiteti i Prishtinës, i cili në vitin 2007 e ndali si program të masterit dhe ne u detyruam të marrëm diçka në relevancë, rrugtim tjetër, fatkeqësisht këto e mbyllën dhe
ka qenë një fatkeqësi, mu i më thonë lirisht, sepse ndalen studimin apo të gjuhës latine, ndalen studimin e gjuhëve balkanike slave, që janë shumë të rëndësishme për historinë tonë. Gjuhës greke, pse jo? Dhe këto e blokuan, do më thonë, mesjetën në Kosovë. Sot, për shembull, bëhen studime relativisht pak për mesjetën. Fatkeqësisht detyrohemi që të, si me thonë, riprodhojmë apo të përsërisim disa studime të mëhershme. Kjo si fatkeqësi e blokadës që u bë në atë kohë. Megjithatë, unë personalisht shfrytëzova rastin dhe regjistrova doktoraturën në Institutin e Historisë. Si po shkojnë përgjithësi studimet doktoraturës? Mirë është, ka, domethënë, sfidë dhe atje, pasi që Maqedonët kanë probleme me historinë e vetë, dhe duhet të gjendet, si me thonë, një mes atje. Një ulidhë se ndoshta po. Dhe ata me gjithat kanë pranuar Kosovën, Republikën e Kosovës si shtetë, kjo është me rëndësi, dhe respektojnë qasjen ndaj Kosovës. Kjo është një gjë pozitive në raport me neve. Sidomos për juve që studioni ndoshta edhe atje. Po. Agon, ndoshta sa është e rëndësishme me qenë edhe pjesëmarrësa apo me qenë edhe themelimi UJQ-ve ndoshta për këto studimet mesjetare, ka ndonjë UJQ? Ne në bashkëpunim me profesorin më herët që përmendo profesorin tonë, Jahja Drançollin, kemi dhe me kolegët e tjerë, kemi themeluar pra institutin, institutin për studime mesjetare Emilianus Shufllaj. Kush është Emilianus Shufllaj apo Milan Shufllaj? Është njëri prej medievezve kroat, që ka jetuar në vitet në fillim të shekullit 20, pra ka lindur para shekullit 20, por që ka dhënë kontribut të jashtëzakonshëm për historinë e Ballkanit, e në veçanti për historinë e Arbërisë apo të Shqipërisë së sotme, tu përfshi dhe Kosovën. Ai në bashkëpunim me dy medievist të njohur, Konstantin Jereçek dhe Johan Tallodzi, hungarez, kanë botuar 2 volumet Acta et Albania, res medietatis aetatis illustrantia, në 2 vëllime, dhe këto 2 vëllime pra kapin periudhën nga antikiteti i vonë deri te shekulli 14. Ky studiues përmend arbërit në fshatin e Mamushës së Prizrenit, që kanë emigruar në fshatin Tuz të Malit të Zi. Sot në fshatin Mamush flitet gjuha turke, janë fiset shqiptare atje. Dhe ky argument, do më thonë, kjo pasqyrim i Milan Shufllajt tregon që në Kosovë ka pasur popullsi që nga mesjeta e hershme në vazhdimsi, do më thonë, dhe të tjera do pra dokumente edhe të tjera argumente që i paraqetaj. Fatkeqësisht, ky Milan Shufllaj me ndihmën që i dha mbreti i Shqipërisë Ahmet Zogu, tentoi pra që ta shkruante edhe vëllimin e tretë për epokën e Skënderbeut. Fatkeqësisht dhe tragjikisht, agjentura serbe e mbretërisë jugoslave e ndoqi në Zagreb pas disa burgosjeve dhe në këtë rast tragjikisht i bën atentat dhe mbytën Milan Shufllajin. Dhe ne për ta kujtu kontributin e tij, ja vëmë emrin institutit Milan Shufllaj apo Emilianus Shufllaj. Na ke këthi shumë kumbrava, ndoshta Agon, edhe është shumë interesante në fakt sepse shumica sidomos e studentëve nxënësve kur e dëgjojnë fjalën histori, ndoshta ju duket pak e bezdeshme, iriton, por në fakt është diçka pjesë e jona e pandashme edhe që duhet dim shumë detaje për historinë, falenderoj shumë. Por sa është e rëndësishme apo sa është e vështirë ndoshta të studiot historia, përgjithsisht kur e shohim në një këndvështrim ndoshta të gjerë? Mendoj që duhet t'i qasemi që nga shkolla fillore dhe tekstet tona do të jenë sa më të kapshme për nxënësit, të jenë sa më interesante, që atyre t'ju duket sa më inspirative për mësimin e tyre. Atraktive ndoshta. Atraktive, po, pasi që dihet që shumica e nxënësve, sidomos në raport me historinë, ajo shkon mirë mekanike, sepse tash kemi historia, edhe kanë të ndrojtjen. Vitet, ngjarjet dhe shkon aty hyn mekanika, por me gjithat do të përmes ilustrimeve, përmes... është edhe ona praktike, për gjithë më relaksuse. Përmes ngjarjeve interesante, që të përton të, si me thonë, të mendja e fëmijëve, që tjetë sa më, si me thonë, diskrete për ta. Edhe pse sot, pra, janë botuar për librat e reja me programin e kurrikulës,
kolegët e mi kanë bërë punë të madhe, punë të mirë, edhe pse ka ndoshta nevojë nevojë për ndryshime aty këto, megjithatë është bërë një punë e mirë dhe shpresojmë që nxënësit tanë do të tregojnë bashkëpunim me atë trekantshin mësues, nxënës dhe sidomos prind të funksionojë ky trekantsh dhe të ardhmen, nëse funksionon ky trekantsh do të ketë rezultate edhe të mira në të ardhmen. Pra më gjithë është një stimulim edhe fjalët e tua tregojnë që duhet me studiu historinë sa më shumë edhe me mësu sa më shumë. Sepse kjo bartë të brez pas brez. Edhe rajoni është duke mësuar jashtëzakonisht shumë, kurse na kemi mbet paksa me probleme tjera, të më thonë, të Kosovës, por shpresojmë që do ndryshon kjo gjendje. Agon, falenderit shumë na ka që kishim edhe minutat, por para se me bë dhe përfundimin, po du me të falendru për zemërsisht ndave këto informacione, po du me të rupo po ashtu edhe suksese, sepse tash me ke arritur mu kyqe dhe ndërkombëtarisht edhe me na bë dhe krenar, me përfaqëso dhe historinë e vendit ton, tek vendet e tjera që ndoshta edhe nuk e kanë fare idim për Kosovën. Falenderit shumë, është derë edhe për mua që... Besoj që është një intervistë relaksuese ndoshta. Patjetër i kisha kënaqësinë edhe unë që jam që isha në emisionin e juaj, ishte privilegj dhe shpresojmë që do të jemi edhe herëve tjera. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve. Të dashur shikues, patët mundësi që të ndishtë intervjisën që patëm bashkë me Agonin. Shpresoj që keni marrë informatat e duar edhe mbi gjitha për historinë, që është një diçka interesante, por që është edhe pjesë e pandashme jona. E ne pa unë bërkush komi një blok marketingu dhe rikthehemi me pjesën e fundit.